Rikthehen virozat e pranverës tek fëmijët e vegjël. Çdo ditë në urgjencën pediatrike paraqiten rreth 170 fëmijë. Prindërit e tyre ankohen se kushtet në këtë urgjencë janë skandaloze. Dhe si të mos mjaftoj kjo, ata blejnë vetë edhe agët që shërbejnë për të marrë sërumin. A prej kamzë me bëjnë sërum, ma qënë elementare, me hjallë mësve pas, gjitha e qenë dhe sa gjitha të rans, me bëjnë sërum fëmijës që hadhe këto. Shumë keqë. Kushte nuk ka. Gjene shkova i bleva vetë. Farmacit. E kam të vogullë sa. E kam të vogullë atë flutur, nagin flutur. Mungesën e ageve e pranon edhe vetë kryeinfermierja e urgjencës. Sa për age, neve kemi, disponojmë, por janë age shumë të vogla për fëmit e porsa lindur dhe deri në moshën 0-12 muaj. Për fëmit mbi këtë moshë ne qojmë t'i blejmë, sepse nuk janë age që nuk bëjnë për fëmit të rritur dhe detyrojmë që qojmë t'i blejmë dhe privatit. Nga ana tjetër, mjekët e urgjencës ankohen se ndërsa pritet që numri i fëmijëve që paraqiten në urgjencë të shtohet, ata nuk kanë shtretër se ku t'i vendosin. Kjo pasi godina e pediatrisë është ende në rikonstruksion.